Shpërndani sa më shumë në diasporë, por edhe në Shqipëri. Bëni subscribe kanalin ton Antena, por një thirrje për një mbështetje në kontekstin e një share-it që mund t'i bëni këtij live-it që jemi në këto momente, kudo që flitet shqip, në Amerikë, Britani, Itali, Greqi, Zvicër, Austri dhe në çdo vend të botës që ka shqiptar, që të ndjekin se çfarë po ndodh konkretisht, edhe të dëgjojnë disa mendime ndryshe, për shkak se do të ishte mirë në fakt që zëri i ri të prevalonte në këtë atmosferë, siç e ka mbytur politika, e ka mbytur dhe media. Dhe do doja në fakt të rikthesha përsëri tek tema, pse Florian Binaj bën foto me Ali Mehmetin dhe nuk bën me Flamur Nokën? Apo do duhet më shtjellosh dhe pak pse u largua Belind Këlliçi nga Tirana? E lëm për një moment, po, të dytës, të konsumojmë të. Pra, pse Florian Binaj bën foto me Ilir Ali Mehmetin dhe nuk bën me Flamur Nokën, ndërkohë që Flamur Noka në Facebookun e tij, qytetarët mund ta kontrollojnë, ka thirrur shtabin, ato struktura që kanë ngelur Partisë Demokratike në degë të ndryshme, te dega 2, te dega 8, ka foto në Facebookun e tij, ku i mbledh me logon e Partisë Demokratike dhe me fotografinë e zotit Berisha nga pas, dhe ju bën fushat për Flori Binajn. Ani, në qoftë se ty nuk pëlqen Flamur Noka, ti duhet tregohesh i sinqertë dhe ti nuk do ta kesh Flamur Nokën në fushat. Jo, nuk do ta kesh në foto. Qoftë se ti nuk e ke në foto, po e ke në fushat, atëherë ti je duke bërë mashtrim publik me qytetarët. Edhe pastaj ky ekuacion ose ky proces zgjedhor, po e quaj proces zgjedhor, po e quaj po, fushat, se do një ditë, edhe pse s'ka datë, një ditë të afërme do ketë datë. Do ketë një zgjidhje. I dha një goditje të madhe partive në thonjza që lindën si kërpudha 3 muaj para zgjedhjeve, 6 muaj para zgjedhjeve të 11 majit, që quheshin parti antisistem. Po. Adriatik Lapajt dhe Agron Shehajt. Adriatik Lapaj dhe Agron Shehaj, Ermal, i e mbani mend, po për të rikthyer në memorie qytetarëve, kur u pyesnin me ngulm në zgjedhjet në fushat e 11 majit, a do bashkoni votat, do bashkoni me opozitën, me Partinë Demokratike ose me një front, me një pol të tretë, ishin në mënyrë kategorike me një qëndrim intransigjent, jo, nuk lëviznin, ishin komplet jo fleksibël, nuk kishin asnjë lloj hapësire për negociat. Pse? Dhe po e më kujtohet shumë mirë zoti Lapa që thoshte, kam faj unë, thoshte, nëse ju s'më votoni me 71 vota. Më jepni 71 mandate dhe unë e thyej sistemin, po unë nuk mund të bashkoj me sistemin. Tani ka ndryshuar ky diskurs. Tani është armiku jon është Edi Rama, nuk është më, s'kemi armiq të tjerë. Madje zoti Shehaj thot Sali Berisha është viktim. Po ky viktim nuk ishte viktim në 11 maj apo në 11 maj kjo viktim ishte më pak viktim? Këta nxorën maskat ranë dhe unë sot, Ermal, po i bëj pyetje, i bëj qytetarëve, do të thënë një pyetje. Ore, ku fillojnë koka e Sali Berishës dhe mbarojnë këmbët e Agron Shehajt? Janë një trup. Pse do të votoj Agron Shehaj? Agron Shehaj dhe Sali Berisha një trup. Po janë një trup. Bëjnë fushatat, janë bashkë, kanë një kandidat, kanë një kandidat në çdo qytet, janë një trup. Atëherë nuk është më parti antisistem. Je partia Sali Berishës, satelit, je dig, je jashtë. Që votat e pak kënaqur me Sali Berishën, gjëra do t'i joshje. Mund të ketë qenë një marrëveshje sot që dhe mori në po. Komisionin Zgjedhor një ulse zoti Shehaj, sepse po. mori Tom Doshi dhe zoti Shehaj. Pa diskutim po, Ermal. Pra, Ermal, e këtu e kam të lehtë fare për të folur, pse? Sepse flas nga eksperienca vetë parë. U bë një ndarje në Partinë Demokratike në 9 shtator 2021 me pezullim, përjashtimin e zotit Berisha. Unë vetë parë u largova, u pozicionova kundër zotit Berisha që në atë moment. Pse? Për 1 2 3 4 parime që s'kan të bëjnë fare me emrin e zotit Berisha, me emrin ose me figurën, por kanë të bëjnë me parimet dhe me atë që përfaqësonte ai, me korrupsionin e të kaluarës, me perspektivën që kishte për të ardhmen, me mënyrën e tij se si ka qeverisur brenda dhe se si arketipin e politikanit që është, se si e trajton demokracinë, është lider despotik, lider arkaik, ka gjithmonë tipare, po themi, shoviniste, ose mbase s'është fjala e duhur, po tipare lindore të qeverisurit si brenda partisë, si jashtë partisë në qeveri. Dhe nuk më pëlqente, nuk ishte ky aty ku unë e gjeja veten. Dhe kisha një pa diskutim që kisha pafund indicie, prova, gjysmë provash, se tani provë quhet fjalë e madhe, që ai. Ka, është pjesë e sistemit, nuk është zgjidhja e Indice, sistemit. Kjo është, ky është një prej problemeve sepse nuk mund t'i thuash dot sepse ata e vënë me prestanome, me emra dy të tretë dhe pastaj të hedhin në gjyqe nxjerrin dhe ty mashtrues edhe të ngelet ty damka. Eksakt. Dhe tani ajo dhe aty të thash, ore, duhet dalësh antisistem. Tani unë nuk kur unë e kam bërë këtë sakrificë e vetja ime dhe nuk ja tolerova vetes time dhe kalova atë sakrificë duke dalë me kosto të madhe 4 vite, dhe kur flas unë e mora për shembull për ilustrativ, sepse po flasim për gati 2 të 3, 1 të tretën e Partisë Demokratike që është që doli, është tkurrur nga 2021 në 2025, pra që u tkurr. Pra këta 1/3, ky 30% i këtij elektorati e bëri këtë sakrificë. Kishte sakrificë e dhimbshme, por e bëm për arsye pikërisht pra që nuk mund të vazhdojmë me betejën që hajduti im është më mirë se hajduti jot, që Edi Rama është shumë më i korruptuar se sa hajduti im, po të harrohen këto të kaluarat dhe të bëjmë një pa bërë një katarsis të sinqert, të harrohen këto të hajdutit tim, duke i mbivendosur dhe duke bërë propaganduar çka ka bërë Edi Rama, jo më zotri. Qofse Edi Rama është sëmundja dhe ne e kemi të qartë fare prognozën se sa i korruptuar është, se sa unë do thoja dhe të më një fjalë të më etike, po dhe ignorant në mënyrën e të bërit politik, edhe e të qeverisurit. Për mua më i keq se sa ky ky njeri i korruptuar dhe ignorant në mënyrën e të qeverisurit është kura që është e skaduar, është vaksina ndaj këtij që është opozita, prandaj merremi me opozitën, sepse opozita duhet të ishte vaksina, por nuk është vaksinë, përkundrazi, është zgjatimi i kësaj sëmundje. Zgjatimi quani si. Dhe zoti tani zoti Shehaj është përballë këtij fakti, siç isha edhe unë, siç isha ti dhe tjetri e tjetër, siç ishte një e treta e demokratëve dhe një ditë të bukur thotë shiko, se është dhe nga Vlora, me që është dhe nga Vlora, po e them kështu me pak dialekt vlonjat, andallim loje i themi nga Vlora, le se bëra shaka, thot. Ça thash 11 maj për Berishën, ishin shaka. Se në 11 maj ai tha, Sali Berisha tha, Flamur Noka janë ushtarët dhe bashkaksioner të Kastratit, ndërsa Gaz Bardhi dhe Gjekmarkaj janë ushtarë dhe janë pupac oligarku tjetër të Bashkim Ulajt. E tha në atë në momentin që u përball, ishte në video live në Facebook, po e tha dhe në media, në momentin që u shty nga Flamur Noka. Flamur Noka ju kundërpërgjigj duke i thënë që ti je përfaqësuesi dhe pupaci politik i Erion Velisë, dhe sot tani çfarë ekuacioni i japin qytetarëve? I thot, ai që është përfaqësuesi i Kastratit dhe ushtari i korruptuar i Bashkim Ulajt, bashkë me mua që më akuzon si ushtarin e Erion Velisë, do rrëzojmë Erion Velinë në Tiranë. Po kjo është, do me thënë, edhe Gaz Bardhi vet, do ta kishte që do ta kishte zili këtë piruet. Do më thënë edhe Gaz Bardhi do ta kishte zili. Këtë piruet morale. Kjo është piruet, kjo është jo, kjo s'është morale, kjo ka kaluar morale, kjo është piruet ideologjike. Kjo ka kaluar, do më thënë, ai i akuzonte ata si njerëz korruptuar, si të lidhur me oligarkët, ata akuzonin se ai po i sabotonte Partinë Demokratike zotin Berisha, se ishte me regji nga Erion Velia dhe sot janë thonë sot le se bëm shaka. Do më thënë është fiks ajo historie që si t'i kërkojnë falje kompetentit, po vetëm që s'është në të njëjtën format, po. Absolutisht. Sidi, po. Do doja të merrja një koment nga ju, sepse ju pyeta pak largimin e zotit Këlliçi nga Tirana, si e keni parë? Është një mesazh politik, apo po ruhen, duke qenë se zoti Këlliçi mban qëndrime të forta dhe nuk duan ta kenë pranë zotit Binaj, por do doja.